Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić sot është takuar me ambasadorin e Britanisë së Madhe Sean McLeod, me të cilin ka biseduar për forcimin e mëtejshëm të marrëdhënieve bilaterale dhe ekonomike ndërmjet dy vendeve. Vučić dhe McLeod diskutuan edhe për pjesëmarrjen e presidentit të Serbisë në samitin e arshëm të OKB-s për ndryshimet klimatike, i cili do të mbahet në Glasgow pas 7 ditësh dhe i cili do të trajtojë tema që kanë të bëjnë, siç tha ambasadori, për sfidat më të mëdha globale me të cilat po përballemi. Vučić theksoi se në kohën kur gjithë bota po lufton kundër pandemisë së COVID-19 si një nga plagët më të mëdha globale, çështja e ndryshimeve klimatike dhe kriza energjetike nuk duhet të shtyhen në plan të dytë, pasi pasojat e injorimit të problemeve të tilla gjithëpërfshirëse do të ishin katastrofike për njerëzimin. Ministri i Punës të Jashtme i Serbisë Nikola Selaković ka takuar sot sekretaren e përgjithshme të OSB-s Helga Schmidt, e cila është për vizitën e saj të parë në Republikën e Serbisë u njoftua nga kjo ministri. Pas takimit, Selaković tha se kanë biseduar me sekretarin e përgjithshëm të OSB-s për funksionimin e këtij misioni në Kosovë. Është një mundësi që për ne të njohim zonjën Schmidt me ngjarjet e fundit, veçanërisht në mes të shtatorit dhe tetorit, me tensionet në rritje dhe faktin se në 10 muajt e fundit është rritur numri i sulmeve me motive etnike ndaj popullatës serbe në Kosovë dhe Metohijë, dhe është rritur dukshëm nga periudha e njëjtë vitit të kaluar, tha ministri Selaković. Kryetari i Shoqatës së Gjakovarëve Gjokica Stanojević sot u ka bërë thirrje presidentes së Kosovës Josa Osmani dhe kryeministrit Albin Kurti që në vend që të njësit Rosu të dërgojnë inspektorët për të përcaktuar se si po konfiskohet prona serbe në Kosovë dhe Metohijë. Në konferencën rrëmbimi masiv i pronës serbe në Kosovë dhe Metohijë të mbajtur në Beograd, Stanojević ka theksuar se shqiptarët po e tjetërsojnë pronat e paluatshme të serbe duke falsifikuar dokumentet. A i ka thënë se serbet në Gjakov po kërkojnë thimin e 150 shtëpive dhe se në 37 fshatra të kësaj komune ka një numër të madhë të pronëve që është tjetërsuar dhe shkatruar. A i thotë se familjes e ti në Gjakov duke falsifikuar autoritetin e gjykatën e Mitrovicës të noterizuar për mes një banke malazeze janë marrë 2 shtëpi dhe 150 metra katror objekte ndihmëse, sala 2000 metra katror e më shumë. Ai deklaroi se ka mira situata të tilla dhe se institucionet janë sigurisht prapa kësaj dhe se tani pas dëbimit kanosës dhe blerjes së detyruar hapi i fundit është mbetur falsifikimi i dokumenteve. Analistja franceze Marion Marshall, e cila drejton Institutin Shkencave Sociale, Ekonomike dhe Politike në Lyon, ka bërë të ditur në llogarinë e saj në Twitter se Kosova është historikisht territor ortodox serb, po që prej vitesh është kolonizuar nga muslimanët shqiptar. Duke komentuar ardhjën e madhe të muslimanëve në Francë nga vendet që dikur ishin të pushtuar dhe të sunduara nga Franca, Marshall tha se kjo mund të ndryshojë historinë. Demografia është ajo që krijon historinë, vetëm shikoni Kosovën, ky vend me bizotroi me serbet ortodoks është kolonizuar nga shqiptarët musliman për dekada, tha Marshall. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama deklaroi në një editorial për Politikos se përparimi i Shqipërisë ndaj antarësimit në Bashkinë Evropiane u bllokua vetëm nga një veto i çuditshme kolaterale dhe se shqiptarët janë ndër komunitetet më pro-europian në Europë dhe meritojnë të gëzojnë përfitimet e antarësimit në Bashkinë Evropiane. Ai kujtoi hotheqësit evropian se në samitin e Bashkimit Evropian Ballkani Perëndimor në Salonik në vitin 2003, 18 vjet më parë u tha se e ardhmja Ballkanit ishte në Bashkimin Evropian. Rama beson se shqiptarët janë peng të njëjtave fakte historike të ndarjes së bashkisë evropiane që u krijuar për të eliminuar. Beja duhet të pranoj se t'i vi tur për mbrojtësit e saj më të vendosër, ndërsa përparimi i ynë drejt antarësimit blokohet vetëm nga një veto i çuditshëm, kolaterale si Bulgaria, tha Rama, kur bëhet fjalë për nismen Ballkani i hapur. Kryeministri shqiptar tha se nisin e frymën e procesit të Berlinit.
Marrja në pytje hetusës e këshillit të specializuar të Kosovës Denka Pumper vazhdoj paradhomave të specializuarat të Kosovës me selin në Hagë në gjyqin u theqësit të shoqatës e veteranve të UQK-s Hysni Gocati dhe Nasim Haradina lidhur me akuzët se ata zbuluan dokumentet konfidenciale të procedurave para kësaj gjykate. Si pas kohës ditore, Pumper ka deklaruar se nuk e di se si kanë dalë materialet nga prokuroria speciale. Ajo po dëshmon për ditën e 5 në këtë gjyq dhe sot ajo u i përgjigjit pytjeve të avokatit të Gucatit, Jonathan Rhys, i cili shqyrtoi në detaje të dhënat në materialet të cilet i klasifikoi në 3 pahu. Si pas dëshmisë së saj, dokumentet konfidenciale të përgatitura nga grupi hetimor për prokurorin, të cilat Gucati dhe Haradinet i zbuluan në shtator të vitit e kaluar, përmbanin emrat e dëshmitarve, si dhe datat e dëshmive të tyre. Studiusi në Institutin Demokratik të Kosovës Eugen Cakolli tregon se lidhja demokratike e Kosovës ka marrë mbështetjen më të madhe nga vetuesit që kanë votuar me postë në zgjedhjet lokale të mbajtura me 17 tetor. Cakolli ka shkruar në Facebook se nga 10 kandidatët për kryetar të komunave në Kosovë të cilat kanë marrë më së shumti vota me postë, gjysma janë nga LDK. Ai ka publikuar listën e emrave të 10 kandidatëve që kanë marrë më së shumti vota nga jashtë dhe në radhë të parë është Ardian Shala nga LDK me 711 vota. Moti sot do të jetë i ftohtë në mëngjes me mjegull dhe ngrica të lehta. Me diell gjatë ditës temperatura me ulë do të jetë nga minus 3 deri në 4, kurse ajo më e larta ditës nga 13 deri në 17 gradë Celsius. Thank you.